Diana, ekziston një frikë për pacientin që hyn në të pandërgjeshme? A ekziston kjo frikë pra kur bëhet hipnoza? Kan frikë? Pacienti në fakt është në kontroll të plot. Dhe ky është një mit që ekziston. Në fakt, pacienti merë kontrolin dhe çdo gjë bëhet në bashkëpunim, në kooperim me subkonsciencën e ti. Dhe pacienti është ai në fakt që ndryshon veten. Hipnoterapisti është vetëm një, është aty prezent, është një ndihmës të lumt. Dhe aty vjen dhe trajnimi, sepse unë për shumë jam trajnuar dhe në NLP, Neuro Language Programming, dhe në hipnoterapi, dhe i kombinoj të dyja, sepse fjala, dhe një nga pyetjet ndoshta që mund t'jetë është çfarë formash si përdoret, shifet në sy, jo, nuk ka nevojë fare të shikohet në sy. Është një gjendje shumë e relaksuar, njeriu është në gjendje të relaksuar. Pra juve si hipnotiste, si hipnoterapiste, komunikoni me sy, me fjalë, do më thënë, në çfarë forme komunikoni ju në qovë se vendosni dikën në hipnozë? Me fjalë. Me fjalë. Në forma bazike është fjalë. Ka dhe hipnoterapistë shumë të evoluar, në fakt, të gjithë mund të përdorim, në varsin nga aftësia, që përdor punojnë me fushën magnetike. Bile dhe në originën që të përmënda në Vjendë dhe në Francë, në atë ko ka patur e disa zhvillime, se u pa që si punon, si ndryshon fusha magnetike e njeriut. Në fakt, punojnë me ujrat e trupit, tani që mjekësia energjike është evoluar dhe ka shpjeguar shumë fenomene. Një hipnoterapisti mirë, që është ekspert edhe në fushat të tjera, jo vetëm në atë gjë, dhe e bën në formë mekanike, ka format të ndryshme, çdo gjë është ekspertizë. Një hipnoterapist i mirë përdor edhe fjalën, përdor edhe energjinë, përdor edhe synimin, intention, por në fund të fundit është subkonsciencia e njeriu, dhe ti je i zgjuar, ti nuk je në gjumë. Vetë pacienti, është e pandërgjeshme e pacientit që duhet bëj gjithë punën më të madhe. Pacienti është i zgjuar, është në kontroll të plot. Për kundra zi merë fuqin se kupton që, wow, isha unë që e lartë cigaren.